mos harroni të klikoni subscribe për të na ndjekur në vazhdim. Gelsa, gel, si nda 34 mula në mënyrë të barabartë me 33 njerëz. Ka një vetë 33 tjera. Jo, qa? I bore qelë. Gelsa, o gel, pse është mërzitur libri matematikës? Se ka shumë probleme. Mos harroni të klikoni subscribe për të na ndjekur në vazhdim.